Shkon në 89 numrit të prekurve me COVID-19 në Shqipëri, duke pasur 13 raste të shtuara në 24 orë dhe një zjerim të hartës, pas shfaqjes së 3 rasteve në Korçë. Task Force njoftoi numrin e të prekurve pas 33 testeve të bëra. Në 24 orët e fundit, janë testuar 33 persona të dyshuar, prej të cilve të konfirmuar 13 raste të reja me COVID. Me rastet e reja, numri të shtruarve në infektiv shkon në 43. 4 prej tyre janë në terapi intensive në situatë të njëjtë klinike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë të stabilizuar deri në këto momente. Mosha mesatare e pacientëve të hospitalizuar është 54 vjeç. Sipas hartës, Tirana mbetet me numrin më të madh të prekurve me 63 raste. Për sa i përket shpërndarjes gjeografike, në Tiranë kemi 63 raste, Durrës 6, Lushnjë 2 qytetar, Elbasan 2, Fier 8, Rogozhin 2, Kavaj 3 dhe Korçë 3. Ndërkohë, Ministria konfirmoi se 3 pacientët e parë kanë lënë spitalin dhe tani kanë nisur të nështrohen një karantinimi 14 ditor.